Jemi tek raporti 98 për 100 raportet e fundit. 8 weird facts that should be true but aren't. 8 fakte të çuditshme që duhet të jenë të vërteta, por që në fakt nuk janë. White spots on your fingernails are a sign of calcium deficiency. Pikat e bardha në thonjtë e gishtave janë shenjë e mungesës së kalciumit. If you spot little white clouds on your fingernails, someone will inevitably tell you it's because you didn't get enough calcium in your diet and point you towards the nearest yogurt. Actually, it's a very common condition called leukonia. Leukonychia. It's completely harmless and is most likely to be the result of an injury to the nail bed. Nëse vini re të bardha të vogla në thonjtë e gishtave, dikush në mënyrë të pashmangshme do ju thotë se ka të bëjë ose është për shkak se nuk keni kalcium të mjaftueshëm, nuk merrni kalcium të mjaftueshëm në dietën tuaj dhe do ju drejtoj, point you, drejt kosit më të afërt. Në fakt është një sëmundje, condition, siç e kemi thënë, shumë e zakonshme, për quajtur leukonychia, e cila është fare e padëmshme, completely, absolutely fare, e padëmshme dhe ka më shumë gjasa që të jetë rezultat i një dëmtimi të fundit të thorit, ose fjalë për fjalë shtrati i thorit, në fundit të thorit. Reasons for the injuries can include frequent manicures or the use of gel acrylic nails. But it's just as likely to be a result of banging your head on a kitchen drawer and they will soon heal. Arsyet për dëmtimet mund të përfshijnë lyerje me manikyr të shpesht ose përdorimi i gjelrave ose për thonjë ose akrilikëve të thonjëve, por ka aq gjasa, just as likely, që të jetë rrjedhoj e një përplasjeje, goditje të dorës në sirtarin e kuzhinës dhe ato së shpejti do të shërohen. Sugar makes you hyper. Sheqeri ju bën në gjendje hiperaktive. Sugar is not tremendously good for you. It's bad for your teeth and your weight, and excessive amounts can have an effect on your blood pressure and the health of your heart. However, scientific studies, including this 1994 double-blind report for the New England Journal of Medicine, have found no direct link between sugar intake and behavior. Sheqeri nuk është aq fort I mirë për ju, but not tremendously. Për të shtuar theksin këtu është paksa me sarkazm, jo paksa për goxha. Të bën keq për dhëmbët, për peshën dhe sasi të tepërta excessive mund të kenë një ndikim në tensionin e gjakut, blood pressure, dhe tek shëndeti I zemrës suaj. Megjithatë, studime shkencore, duke përfshirë dhe këtë raport të 94-s të kryera me 2 grupe, pra është double blind, thotë eksperiment në 2 grupe, për revistën mjekësore të mjekësisë New England, e cila të ketë zbuluar se nuk ka lidhje të drejtë për drejtë midis konsumimit intake të sheqerit dhe sjelljes. The original link seems to have come from research into people with hyperkinesis, a form of hyperactivity which suggested they have low blood sugar, a result of excess sugar intake. However, their blood sugar levels were later evaluated as roughly normal, and further studies found that in cases where parents believed their children had eaten sugar but had been given a sugar-free placebo instead, they would still claim their children were hyperactive.